thjesht duke e mungu çfarë do aktiviteti, çfarë do aktiviteti serioz. E këtu është dorë në postin e psikolog liberal, psikolog konservativ. Për me e fuqizu komponentën etike, morale të personalitetit, të cilën Freudi, para 100 vjetë, që nuk ka qenë konservator, e ka definu si superego, si ndërgjegje. Sistemi arsimor nuk është ka kontribuan në drejtim të fuqizimit të ndërgjegjes së trive. Vlerave etike dhe morale të personalitetit, respektit dhe ndjenjes konstruktive të turpit. Ti keni platformë politike, etike dhe morale si pas për pikpamjes tënde. Morali nuk është statik, nuk është postulataj. Jo teme, po konservatorizmi sot është fuqia dominante ideologjike politike në botë. Sot, në këtë kohë të globalizmit dhe modernizmit. Kjo do me thonë se njeriu ka nevoj për një ankorim, një spirancë. Asha krejt jo. Shoqëria ka nevoj për spirancë se për tryshe, natë për natë kimi po, ka dy raste e tri raste të vrasjeve në vendin tonë. Nëse ti posu, zëtë Jagani, që pikpa me mi për moralin, është e vërteta e shoqënisë, je ka jahuqme të madhe. Nuk jom ka foli unë për... Pikpamit tjera për moralin. Unë po jo foli për... Soj kanë tjera do tjera. Ti kënë drejt, pra po thomë, me avokue, në bindjën tënde, ju i një shumë konkret, e kini shumë qartë programin, i kemi edhe zgjedhjet, edhe e shre, sa njerës me nëjë si ti. Shqoni, profesor, nëse heqet shembuli për prekin e pjesëve të trupit, a me ndonë që duhet vazhdoj këtë dora zakë? Absolut jo. Edhe që të sojnë dhe të shembuj? Absolut jo. Më thonë, ti e kunder edukatës seksualitetin. Absolut jo. Absolut jo. Sepse disbalancin, se më falën shumë më nëzit që kjo. Unë e pajtohëm që ti kur, pande për e këthejmë qështës e teknikave të pedagogjike, didaktike, të transmitimit të soj përmbojtje. A i keni marë masat të që kjo? Më falën shumë më nëzit që kjo. Êshtë të vërtet që në aspektin pedagogjik, është shumë shtirë me mbet, dhe kjo të në ahosin vazhdimisht në akademi, me mbet moralisht e kulturalisht komplet neutral e indiferent. Për shkak se vetë fakti ku ti e prezenton një përmbojtje, kulturore, politike, seksuale, tje e tjerë, ti në një farë mënyrë keme u pozicionu ideologikisht edhe nën vetëdishëm. Ta shkur mësusi, pa, ta përdojnë të më folë për teknika shumë sofistikume të bartës e kësaj dije, kur mësusi e bartë një përmbajtje, shumë delikate, për një nivel shumë problematik të zhvillimit kognitiv të fëmis, dikush e qunë stimulim, e dikush mëndo thjesht me mbetë strikt në transmitim. Po sa mund të mbetë është të transmitus? Ka qenë në një kusisht promovus, është problematike. Ama një gjopë aja garantoj. Dakor, po mësim vënë si së të garantoj. A i që e interpreton në shkollë. Po dhe? Po po, pa ndepo dhejmi. Po një gjopë aja garantoj. A bo në gola një pyjtë dhe këti? Që fmit, fmit që disbalancin... Bo ma një pyjtë, aman, se nështë të mujnë me folë. Po, falë, a bo në... Bo ma një pyjtë. Aman, bo ma një pyjtë. A bo në bo ma një pyjtë. Po më intereson se deputeti këllat pyjtë. Po, se iqë këto pjesë, a je pro këti dëra caki, ti thaj jo. Jo, a dhe ta ku du me të rgu pse. Në falë, a lasëm kërë pytjon. Si pas të i, kjo e kreo. Komisionit thejë që duhet edhe jam për edukatë seksuale në shkolla, apo? Gjdo edukatë, gjdo loj edukatë. Këtë rasë e mi të folë për seksuale. Edhe mediale. Dako, edukatë seksuale. Po edhe seksuale. Edukatë seksuale, a bon? Po nëse hekë këtë